Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në episodin e fundit të Lufta e nuseve 5. Do e fillojmë episodin me dasmën e Nadias dhe Kledit, dy biznesmenëve shqiptar që jetën dhe biznesin e tyre e ndërtuan në Itali, por dasmën dhe gëzimin e ruajtën shqiptar. Pastaj do t'u thëmë në Prizren, në dasmën e ganjës nga Ferizaj me Gencin nga Korça, për ta mbyllur me historinë breslënset e angleze Sara, me emigrantin shqiptar Simon. Por, përpara se të shikojmë dasmat, le të njihemi me historitë e tyre të dashurisë. Let's talk about love. Nadia dhe Kledi janë pothuaj moshatar dhe kanë mbritur në Itali si emigrant kur ishin krejt fëmijë. Mirë po, këto nuk janë të vetmet ngjashmëri. Të dy familjet e tyre për shumë pak vite filluan bizneset e tyre dhe i mësuan fëmijët me edukatën dhe dashurinë për punën. Ishte pikërisht biznesi i prindërve, përcaktuesi së ardhmes së Nadias. Kam zgjedhur shkollën për kuzhinë sepse qytet e vogël mi fjalë kam nejt me apa mamin dhe babit, ato kam pas gjithmonë biznes, mi fjalë lokal, restorant. Jemi bo 3 ortak, unë, mami dhe babi. Nadia ishte natyrë shumë e përkushtuar në biznes dhe në shkollë dhe rrallë dilte me shoqet në përlokale. Por bëri përjashtim për ditëlindjen e një shoqeje dhe aty njohu për herë të parë Kledin. Pastaj Kledi më filloi duke më pyet si e ke emrin, më jep emrin se të kërkoj në Facebook, që ka. Jep numrin, pastaj jap. Më jep numrin unë sjallash. Megjithse ishte vetëm një takim, kur Nadia u kthye në shtëpi, nuk u shtri në krevat të fliste me yjet, por zgjoi babain, Hajriun. Me zi prisi aty janë shtëpi, se ti thosha babit se për mua është njeriu më important, më kryesor i jetës time. Kam njohur një djalë, thash, shqiptar, kështu, sepse dashuria e parë, kur i thon. Nuk doja me ja fry zemrën babit, se si thash e kam shumë, është njeriu më i shtrenjtë për mua. Ishte një moment i veçantë që e bëri Kledin të kuptonte se Nadia ka një vend në shpirtin e tij, të pazvendësueshëm. Në dhjetor që unë po ikësha Shqipëri, s'kem kishe bërë një dhuratë, një përzëlyk për vitin e ri. Ma vendoset ku takum ke një lokal. Çfarë kisha shkruaj? Quando l'amicizia attraversa il cuore. Hapjen e parë ka bërë Nadia, po. Edhe duke ikur Shqipëri, po ndjesha një gjë nga mrena dhe s'ishem mirë, sigur kisha një peng. Edhe fillova duke qarë rrugës, duke ikur në bare, do në autostradë, një shkruajja kësaj të du shumë nga aty, pastaj kur u ktheva, lidhëm marrëdhëniet serioze. Por të jesh me Nadia nuk mund t'jesh ai Kledi arakat i parë. Ajo ka rregulla dhe dashuria bën ndryshimin. As vetë nuk e di se si ndryshova, domethënë. Nuk më bën të dilça më me shokët, vetëm e dal me Nadian. Udhtimi jon i parë ka qenë me mamin e babin tim. Që s'ka mundësi të ketë pas një dhondër që shko me pushime me vjerrën. Xhelozitë e vogla janë të pashmangshme në dashuri të forta. Një telefonat pa përgjigje gjithmonë jep shqetësim. Ja merrshëm telefon s'ma hapte, më dukte çakaqe s'merrem telefon, shkosha kalojsha para restorantit, shifsha që ishte të mrena mirë që e kam punë. Pronaret në Itali nuk janë si që janë pronaret këtu në Shqipëri, siç kam pa këtu, se pronaret destohet aty në tavolinë edhe tavën e duanit ja sjellin. Ke ne pos punove, çdo gjë bëhet me sakrifica. Por ka një gjë që e ka gjetë tenxherja kapakun, si i thonë. Si unë edhe Kledi, edhe argjojmë shumë, sepse kemi qef shumë pushime, pra argjojmë shumë për të veshur. Kledi është qik vezves, na për estetiste, si dy goca jemi, mi fjalë qefin qef. Dhe tani që po shkojnë në altar, i kanë sqaruar edhe detajet më të vogla. Zakonisht bëjmë këto kontratat, se të ndajnë gjërat e janë përbashkë, sepse mundi që ka bo baba im, mamaja ime, prindit e mi edhe unë bashkë me ato, nuk më duket e mirë tjetë mi fjalë të marri Kledi pjesë. Si nuk më duket mirë të marru unë pjesë mi fjalë ke familje Kledit, kur unë deri dje nuk isha askush. Se ne, domon, aty ku kemi arrit sot, do është falinderit prindërve tanë. Kanë qenë aktivitete që janë djerës, gjak, me arrit aty ku kemi arrit. Tashmë që u njohëm me historinë, me zi presim të shohim edhe dasmën e tyre në resortin më të bukur në Shqipëri, Iliria Palas. Mirë dita, mirë se na erdhët. Me mamin zakonisht vinë të gjitha, por t'ishte prezent edhe babai, ishte një surprizë për mua dhe një surprizë shumë e bukur. Po afron dasma, po emocion më duket se ka më tepër unë se Nadia. Si do ta doje Nadia nuse?
si princesh. Fjala e tyre ishte vetëm një. Ta kemi Nadian si princesh. Dhe fustani i parë, padyshim që do të ishte një fustan i fryrë. Ishte një fustan me një bust me supe të hapura, një bustier e fortë i qëndvisur totalisht me gura, ndërsa pjesa e poshtme e tylt dhe voluminoze. A është kjo princesha që do doje ti të shihje ose ajo që mendoje? Kjo është princesha që doja unë. Pjesa e bustit ishte shumë i bukur, por pjesa poshtë ishte djeth tyl. Dëshiroja një fustan më madhështor, me bishte gjatë. U fokusuam të fustanet e fryrë, të qëndisur me tantella, por jo në ngjyrën e bardhë. Sepse edhe trendet e fundit që në fakt ne sugjerojmë kanë anashkaluar pak ngjyrën e bardhë dhe shkojnë drejt asaj më modernes që është ngjyra e shampanjës. Si ndjesh me këtë? Shumë i bukur. Është ai që kërkoje dhe ai që folëm? Është fustan super, është fustanin që nderoja unë. Vërtet. Bishti gjatë, me perla. Jemi te fustani i dur? Është ky ai që pristim dhe donim te Nadia? Po, pikërisht. Apo të vazhdojmë provën me diçka tjetër të fryrë? Si mendon Nadia? Jo? Është perfekt. Ëndra ime ka qenë gjithmonë ajo mi fjalë si një princeshe viteve 800. Vetëm një diçka më prekupon se Nadia mos të lodhet shumë. Për çështjen e rëndesës mos u shqetëso. Kemi alternativën që ta ndrojmë fustanin dhe Nadia të ketë një pamje tjetër në dasmë me një fustan në një linë të ngushtë. E zgjodhëm fustanin e fryrë dhe më pas të kalonim në një zgjedhje të fustanit të linjës së ngushtë. Nuk do të mjaftoheshim me një fustan bust, por do të kishim edhe krahët. Zakonisht mamat emocionohen tek fustani i fryrë. Edhe ky më mrekullueshëm është më komod për të kërcyer, më i përshtatshëm. Ty të pëlqen? Shumë. E zgjedhim atëherë, jemi në rrugën e dur, kemi zgjedhur të dy fustanit apo jo? Po. Do t'i kesh problem mëngët, mendon që do të jem problem për ty apo do sakrifikosh? Do sakrifikoj, për po pamjen. është i bukur shumë. Do të provojmë tjetër? Jo. Dhe zgjedhjen e ka bërë shumë të duhur. E kam besimin që do shkëlqej. Unë do të dhuroja lumturi pafund, dashuria nuk do të mungojë kurrë, ti desh i vogla ime gjithmonë. Trashëgohesh. Janë lot shumë të bukur lumturie. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit shumë. Një korçar si Genci, lindur dhe rritur në qytetin e serenatave dhe dashurisë. Nuk na kishte rënë rasti të njihnim. Gjithmonë e kemi pasur në familje të trashëguar dashurinë për Kosovën edhe pse korçar, prej periudhës së luftës së dytë botërore, kur familjarët e mi kanë qenë aty, kanë ndihmuar në çlirimin e Kosovës. Janë njerëz shumë mikpritës, më kanë respektuar shumë. Vendosa në një moment që jetoj edhe aty për shkak të biznesit më shumë. E kam studiuar shumë edhe e kam dashur shumë Kosovën edhe mendoj që Zoti më ka çuar aty më shumë se sa vetë. Genci nuk do vetëm Kosovën, por ka një vlerësim të veçantë edhe për vajzat e saj. Vajzat e Kosovës gjithmonë më kanë tërhequr, të them të drejtën, edhe më ka tërhequr personaliteti i tyre, jam shumë serioze, edhe ndoshta edhe mua më pëlqen serioziteti dhe kam qenë i tërhequr. E një ditë fatlume për të, rruga e tij u kryqëzua me ganjën. Portreti i saj e goditi menjëherë Gencin. Por përveç portretit, Genci vren edhe atë që kërkonte tek një vajzë. Kam qenë në orar të punës, edhe ka qenë krejt rastësi sepse unë ka qenë e vetmja herë që kam kaluar aty në atë orar edhe kam parë. Fytyra e saj më ka tërhequr vëmendje shumë. Më ka tërhequr vëmendje ecja e saj dhe serioziteti, aty dhe çfarë të dilja. Ecja serioze. Ganja nga Ferizaj i kujton përpjekjet këmbgulse të Gencit në rrjetet sociale edhe me rrethin miqësor të saj. Por edhe ajo kishte strategjitë e veta. Ky tërkohen vazhdon të më shkruante përshëndetje, si je, deshta me të pyet diçka. Çdo ditë, ose një ditë po, një ditë jo. Thjesht e pash, si figurë më dëkë shumë i bukur, po nuk isha shumë e interesume me ditë diçka tjetër, edhe nuk i dash përgjigje më një herë. E gjetë edhe rrethin tim shoqëror, u interesua edhe atë, edhe tash të më flisnin edhe shoqëria pak për një djalë të Korçës. Aty fillova pak tash me veten, mos është ndoshta vërtet i mirë edhe unë po paragjykoj. Më mushën sytë ndrita. Pas shumë mesazheve të përnaçme në rrjetet sociale, vjen edhe takimi i parë. Genci e kujton dredhin e vogël që i bëri në atë takim. Dhe e pash që është një djalë i mirë, punëtor,
Pastaj pranova, më në fund. Me thënë të drejtën e kam mashtruar erën e parë pak, se ma dha mundësi, më tha, më ka dhënë më mirë në qendër të Prishtinës, më qendër të stacionit takohemi. Po, ty. Edhe unë bëra gjë sigurisht nga trova rrugën, u solla pak, se pata qëllim që ta çoja deri në Ferizaj. Edhe të rini pak më tepër bashkë, edhe ai ka qenë takimi i parë. Kishim kohë që falëm edhe kemi fol aq shumë, do me thonë në internet, sa që mu dukte që një agencën që prej moshës 10 vjeçare. Por janë disa gjëra që Ganja do të ndryshonte tek Genci. Vozit shumë shpejt, edhe ka njëherë më acaron shumë, se i tham ndalu, edhe thot më superzi, se unë e di shumë mirë si vozis. Normalisht ka përvoj, po unë e kam atë frikën pak. Te Genci do ta ndryshoja edhe pasionin për politikën. E ka të theksume, ka gja shumë. Ka njerë më shumë rrën telefon të u marrë me politikë se me mu. Genci nga Korça e Ganja nga Ferizaj, ndërkohë dasmën do ta bëjnë në Prizren. Ata na e spjegojnë kështu. Dasmën në Prizren do ta bëjmë për shkak që ishte më shumë propozimi i Gencit. Normalisht edhe mu më pëlqeu shumë si ide. E kemi zgjedhur ta zhvillojmë dasmën tonë në Prizren për arsye se është kryeshef historik i shqiptarëve dhe për mua kjo çon shumë peshë. Dhe në fakt kjo është e vërtet. Dasma në një resort si Luxury Palace të garanton madhështinë e luksin. Do jemi shumë shpejt atje për ta shijuar. Historia e dashurisë që do të prezantojmë tani vjen nga Anglia. Sara është fëmia i vetëm i 2 prindërve anglez që u rrit me përkujdesjet maksimale dhe nuk i mungoi asgjë. Jeton në Reading dhe studion për arte dhe teatr. I studied at an all-girls school for 12 years before going to college where I studied art and English. And then I decided to take a gap year, so I took a year off from study to work out what I wanted to do. But then I met him and my future changed completely. Simoni vjen nga një fshat i largët i Cooksit. Varfëria bëri që të braktiste vendlindjen qysh fëmijë e të shpërngulej për në kryeqytet bashkë me familjen. Mungesa e shpresës për të ardhmen e detyroi të emigrojë në Angli pa mbushur akoma 16 vjeç. Kur mrita atje kam qenë 16 vjeç, i kam nymuar tip lavapjaci. Edhe mrapa lash atë, vazhdova me ndërtimin. Me ndërtimin kam punuar mbi 10 vjet. Kishte një pagesë të mirë, domethënë masi të bëj 6 ditë pune, një ditë në javë dilja në diskotek, më knaq, më kalu mirë me shoqërinë. Një mbrëmje, në pubin ku Sara po festonte ditëlindjen e saj të 19, futet edhe Simoni me disa miq të tij. Kjo mbrëmje do të shënjonte edhe fatin e tyre të ardhshëm. Me që është datëlinja jote, tash kam qef të afroj një pije. Before I met Simon, I had never heard of Albania. Simon came up to me and he asked me out on a date. U tregova do shokëve të mi se takova një gocë dhe më pëlqeu shumë, edhe më thanë me buzëqenjë që në tanë jam duke si kera ndashni. And then I met him the next day and we went to the cinema. Vetbesimi i Simonit i pëlqen Sarës dhe ajo pranon ftesën për të shkuar në kinema të nesërmen. Simoni i mban mend premtimet e asaj nate. Spektakolare, s'kishte gjë më të bukur si takova një gocë e sinqert, e dashme. Simon kissed me on the first date, so we went to the cinema, and then when he took me home afterwards, then he was very gentlemanly, but he did give me a kiss goodnight. Kur e putha isha shumë i lumtur. Vetëm pas një jave njohje, Simoni i bën një tjetër propozim të guximshëm. Kisha pronontuar pushimet, shkoja në Greqi me pa vllajin, ai jetonte në Kretë. He asked me whether I would like to go on holiday to Greece with him within a week of meeting him. Being 19 at the time, I was up for a lot of fun and adventure, so I said yes. Ky ishte momenti i dytë i rëndësishëm për njohjen e tyre. Një aksident i vogël do t'i bëjë të kuptojnë një të vërtetë të madhe. Në një xhiro me motor në Përishu, një dhi u ndërpret rrugën. Sa e pam dhin, ajo tha bërtiti Sara mas veshit, tha mu mos i bje domethënë dhize dhe më lëvizi nga Sindilja, edhe shkitëm në një 8 metra, po, në motor. But I banged my knee quite badly. U përvra keq, hyni ka malecin kam. Por përjetimet e aksidentit ishin krejt të ndryshme. Më fut frika mu personalisht, se unë ndjeva shumë keq për me marrë personin pushime dhe mu vra në këtë lloj mënyre.
so that wasn't a very good start to our relationship. However, Simon did look after me, and even though it was an accident, he felt quite guilty, so he said he would spend the rest of his life making up to me, which he has done. Dhe çfarë e lidh më shumë Simonin me Sarën, na e thot edhe Simoni, por më qartë na e tregon Sara. Tregoj të vërtetën, prandaj e kam dash këtë çik, domethënë se nuk ka pas lëvizje. Simon was actually my first boyfriend and my last boyfriend. Simoni me Sarën janë njohur 9 vjet më parë. Në atë kohë, Sara nuk dinte asgjë për Shqipërinë, por shpejt kuptoi që shqiptarët ishin kudo në qytetin e saj. I've learnt so much more after being with Simon in Reading, where I live. There's a lot more Albanians than I ever knew existed. So when we walk down the main shopping centre and down the road, then it's ciao bone to hundreds of Albanians, which I never knew existed. Pas kaq viteve njohje dhe dashuri, Simoni mendon se Sara është si vajzat e fshatit të tij. Mamaja eme thot Sara nuk më duket angleze, mamaja eme thot Sara është prej fshatit tonë. His mum actually calls me Shpirti as well, so that's really sweet. Sara dhe Simoni, vetëm pak para se të vinin në Shqipëri, riorganizuan dasmën e tyre në Angli. Një dasmë tipike angleze me ceremoni në kish e betimet solemne. Tani ata janë në përgatitjet e fundit të dasmës në Tropical Resort, ku ceremonit në Bregdet janë mjaft romantike. Përpara se nuse të shkojnë në dasmat e njëra tjetrës, ato do të takohen për t'u njohur dhe diskutuar detajet e secilës dasëm. Takimi me dy vajzat më duk shumë mirë, nuk ndjeva shumë emocione, ishin goca të thjeshta. Takimi me vajzat ishte shumë i mirë, të dyja vajzat më duken shumë të mira. I really enjoyed meeting the two other girls. 3 dasma të vërteta konkurojnë për dekorin, atmosferën, fustanin dhe ushqimin. Do t'jenë vetë nuset që do të vlerësojnë njëra tjetrën për secilin element. Triumfusja do të fitojë një muaj mjalti ultra all inclusive në resortin me 5 hyje Magic Life Masmavi, një botë luksi dhe komforti mundësuar nga Sava Tours. Tri dasma të vërteta konkurojnë për dekorin, atmosferën, fustanin dhe ushqimin. Do t'jenë vetë nuset që do të vlerësojnë njëra tjetrën për secilin element. Triumfusja do të fitojë një muaj mjalti ultra all inclusive në resortin me 5 hyje Magic Life Masmavi, një botë luksi dhe komforti mundësuar nga Sava Tours. Cila do ta fitojë këtë garë? Këtë do ta mësojmë vetëm pasi të shohim dasmat e tyre. Dasma që hap këtë garë nusesh është dasma e Nadias në Iliria Palas, që ka 315 të ftuar. Baby, I won't forget now. Ganja dhe Sara janë të ftuarat e para që kanë mbritur në ambientet e Iliria Palas. I think the location of Nadia's wedding is absolutely stunning. You can see that it's been made for weddings. It's an absolute perfect location. Vendi që Nadia kishte zgjedh për dasmën e saj ishte mjaft i mirë. I really liked all the little details of it, particularly the little bicycles, the Cinderella pumpkin carriages. Korniza me foto ishte e mirë, po jo edhe aq sa për një dasëm. It was a really cute idea. You're my little angel, so baby don't you cry. It's time to spread your wings and fly. If there's one thing this father knows, the hardest part is letting go. But you'll still always be your daddy's little angel. I thought Nadia's entrance was absolutely spectacular. I think it was so lovely to see her come out of the carriage. And the fact that she was with her father, who just looked so proud. The look on his face was so proud of his daughter. Ardha e saj me babën e vet ishte pak më ndryshe se dasmat te na. I think Nadia looked absolutely beautiful. Ishte shumë e bukur. Sidomos flokët më pëlqyn shumë. Super mirë, edhe kurora ishte shumë e mirë.
Dekori i sallës ishte shumë i mirë. I was really impressed, particularly by the couples table. I think it was lovely how they laid out the flowers in front of the table but also behind. Tavolina e qiftit, lulja ishte shumë e vogël, në proporcion me lulët që ishin në tavolina. Because it is such a white venue, everything is white, so I felt that it could have had a bit more colour just to give it that pop. Shprehjet që i kishte bërë në çdo pjatë ishin shumë të bukura. Dekorin në dasmën e Nadjas e vlerësoj me 9 pikë. Arsyeja vetme është sepse tavolina e qiftit duhet ta kishte një lule më të madhe. My best moment of Nadia's wedding would have to be her first dance with her father. I think it was a really beautiful moment between father and daughter. Na në Kosovë, hym do me thënë ndarësëm si qift dhe jo me prindin ose me dikant tjetër. Për këtë arsye ishte pak më ndryshe se të na. Her dress was absolutely stunning. It was the way that it sparkled when the light hit it. Particularly liked her tiara. She looked like a princess. Ishte shumë i mirë, ishte tamam glamuroz, po nuk ishte shumë komod. I think her first dance with her husband was absolutely lovely. Atmosfera ishte shumë e mirë, edhe qifti ishte shumë i mirë ndaj njëri tjetrit, edhe ishin të koordinuar shumë mirë. Normalisht kishte edhe musafir që kërcenin të në kohën. I think with the atmosphere, everyone was absolutely full of energy at the beginning. It was great to see everyone get up and dancing. You could see all her family and friends were really enjoying it. The only thing that I would say with the atmosphere is I think the energy levels went down a little bit later on in the evening. Ushqimi ishte deri dikon i mirë. So I thought the food was very generous portions. There's lots of choices of vegetables. Ata e fundit me zhviqe ishte mjaft e mirë. Traditional Albanian dress and the dances. I think maybe that should have been slightly earlier
in the evening, because by the time they came on, people were quite tired and the energy levels had dropped a little bit, so they couldn't get as excited about it. Fustani I dytë nuk më duke dhe aq, ishte pak I modës më të vjetër, për mendimin tim, po ishte I mirë. Second dress I thought was also lovely. The only thing that I was hoping for it to be a bit more different. So I score Nadia's dresses 9 points out of 10. As I say, she was absolutely stunning. Particularly her first dress was my favourite. Të dashur mami dhe babi, duke ju parë për gjatë këtyre viteve, nuk kam kuptuar se dashuria vërtet ekziston. Ju jeni shembulli më I mirë I saj. Ujrimi që unë I bëj vetes është kjo martesa ime dhe ngjarja tuaj. Jam me fat që isha binçesha juaj për frymërinë e mrekullueshme që kalova mes jush. I think the moment that Nadia read her letter, I think she really spoke from the heart. Mami, faleminderit për gjithë ato që ke bërë për mua sot e dje. Duhet të faleminderoj burrin e parë të jetës time, babin tim, tek shkruaja këto fjali, u përpoqja të gjithë fjalët e burrit. Për jashtën që ka I vështirë, sepse dashuria ime për ty nuk ka fjalë. Tamam një vajzë që shmonet mja dediku prindve të saj jetën dhe rritjen e saj të ajo familje, kështu që ishte shumë e vend. The newly married couple really did enjoy their day. I could see Nadia, she was a perfect bride. She was encouraging everyone to get up and dance, it was absolutely fantastic. Dasma e dytë do të na çojë në Prizren, në një nga resortet më të bukura të Kosovës, Luxury Palace. Atje, Ganja ka organizuar gjithçka për dasmën e saj me 350 të ftuar. I've never been to a wedding before in Prizren. I have in Albania, so it's my first Kosovan wedding, so it's a great experience. Për mua është hera e parë që vi në Prizren. Lokali është shumë I bukur. I thought the venue is absolutely beautiful. I love the outside with the Grecian pillars. It's very grand with the gold gilding and the chandeliers, so it's very impressive as you walk in. Dekori I sallës nuk më pëlqeu shumë, sepse mesi tavolinës, vazot, edhe lulet sipër ishin shumë vogla për mendimin tim. But there was a lack of added details, I think particularly inside. Tavolina e çiftit nuk më pëlqeu edhe shumë, sepse ishte komplet e mbuluar me të bardhë. And also the lack of colour with the flowers, they're very white and pale, where it's a very white venue. Kurse lulet e përpara ishin të lezetshme, të bardha, më fjalë lule naturale. I thought the opening to the wedding was nice. It sort of kick-started when the bride and groom arrived. I thought there was perhaps a little lack of energy before then. People were sort of waiting for something to happen. But I thought their entrance was fantastic. Beautiful and sweet. Well, I never knew you. The way that they walked down the grand staircase and their beautiful first dance. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're whole. Dancing on a cloud, and I loved how he proposed to her. Dancing in the
I thought that was a really romantic touch. Ganja nuse më pëlqeu, kishte një make-up thjesht, shumë e qeshur, një kuror si princesh. I thought Ganya looked absolutely stunning. I think she looked the very traditional bride. I loved the fact that she wore a veil. I loved her tiara and her dress was very detailed and just beautiful. I loved her hair and makeup, the way she did it. I loved the fact that she had her hair down as well because I think it really showed off her look. Fustanet e Ganjës i pari më pëlqeu, fustani madhështor, por për mendimin tim i dyti ishte shumë i thjeshtë. Second dress I thought was nice. I loved the way that it caught the light, so it shone. Not particularly to my taste. I do prefer the first dress, but I still think they were beautiful choices. Fustanet e Ganjës i votoi me 8 pikë, sepse për mendimin tim nuk ishin, sidomos i dyti, nuk ishte fustani i dur për në dasëm. Kur nis vallja e rrugoves, My favourite part of the whole wedding would have to be the band. I think they really added to the atmosphere, got everyone involved and up and dancing. It was fantastic with the drums because you could really feel it inside you and want to make you dance. Atmosfera në dasmën e Ganjës më pëlqeu, po në takim parë e mendoja se Ganja do ishte më ndryshe në dasëm, sepse në fillim nuk ishte edhe shumë aktive. Avash pastaj njerëzit mi fjalë kreun atmosferë. Filloi edhe Ganja, po e mendosha se do ishte më aktive. I think they're a beautiful couple. I can see that they really do love each other, the way that they look at each other. Nuk ishte puthje, nuk ishte, i pa shumë të ftoftë njëri me tjetrin. The food was a really good quality. I particularly liked how had something different like the pasta and the potatoes and things like that. Ushqimi ishte I mirë, për tradicional. Momenti kur erdhi Ganja në sallë, e veshur nga tradicioni I vet mi fjalë, që atmosferë shumë e bukur sepse u ngret gjithë salla në kam edhe dha një alegri bukur. I loved the traditional part. I thought it really brought the couple together when they were dancing traditionally. And I loved her outfit as well with the jacket. I thought it was perfect fit for the wedding as well. Që vi nga Italia, këto gjëra tradicionale më pëlqejnë shumë edhe gjëra që vlerësoj në dasmën e Ganjës është kjo vadhja me fjalë tradicionale. The atmosphere was amazing. I think everyone was so energized. Çerdani ne daşuri
do jepsha më prioritet vetes time, çiftit mi fjalë, sepse gjëja kryesore është të gëzojmë ne, pastaj tjerët me radhë. I really enjoyed the wedding. I danced a lot more than I have in any other wedding I've been to. Qysh në veçline u deshtëm njani tjetrin për qafu, zemra tona kur pa janë darë për her njana tjetrën dashuru. Qysh në veçline u deshtëm njani tjetrin për qafu, zemra tona kur pa janë darë për her njana tjetrën dashuru. Martesa jonë është e luftur kudëzimi dashuris. O zemër, këndo pa pushuar kanë këtë bukrat lumturis. Dasma e Sarës me 140 të ftuar në Tropical Resort është e treta dhe e fundit në konkurim. Ajo nafton së pari në ceremoninë përslënse në breg të detit, të organizuar me motive të antikitetit shqiptar. Me thënë drejtën, unë s'ka marrë pjesë asnjëherë në ceremoni të ndonjë martese, kështu që vendi që e kishin zgjedhë Sara dhe Simoni për të bërë ceremoninë ishte shumë i bukur edhe mjaft i qëllum. Më bëri përshtypje se ishte i rumbullak edhe kariket morën formën si mozaiku, edhe ishte era e parë që shoh mi fjalë kariket e pozicionuar në atë formë. Edhe normal pjesa që e kanë vendosur çifti me bë çështjet antike, ishin shumë të bukura. Ceremonia e Sarës më pëlqeu shumë, ishte atmosferë shumë e bukur, më pëlqeu muzika. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. It was just lovely to see her walking down the aisle. Mirë se vini të gjithë. Ne jemi mbledhur këtu sot për dëshmuar e bekuar bashkimin e këtij burri dhe kësaj gruaje në martesë. Do you take this woman to be your wife? Do you promise to love her, comfort her, be faithful to her as long as you both shall live? Sarah, do you take this man to be your husband, to live together with him in marriage? Do you promise to love him, comfort him, honor him? The bride's father gives away. Who gives this woman to be married to this man? She gives herself with the blessing of her mother and father. God bless you all. You're now married, you might kiss the bride. Sara nuse një gocë shumë e thjeshtë, nuk e pash edhe me shumë emocione, kur takoj Simonin. Sara si nuse ishte shumë e bukur, edhe fustani, kurora, flokët edhe stilin përgjithësi i shkonte domethënë me organizimin e ceremonisë. Ceremonia e Sarës më pëlqeu se e tha edhe në anglisht edhe përktheu shqip. Për përmendimin tim do ishte më mirë vetëm shqip, sepse kur ai e përkthente, nuk t'jep atë emocionin e vërtet se t'jep një celebrim. U gëzofshin e jetofshin. Në fillim, dekori i Sarës domethënë të lente një përshtypje shumë madhështore, shumë lule, një ambient shumë i bukur, po më vonë lulet e tepërta, mbulesat e tavolinave të musafirëve, ndoshta s'kishte nevojë edhe për aq shumë dekor, po në përgjithësi u duk shumë i bukur.
E nuk më pëlqeu shumë lulet artificiale, se unë jam shumë për lulet naturale, sidomos dasa. Tavolina e çiftit ishte tavolina e lezetshme, me lule naturale tavolina e çiftit, shumë e bukur. Një gjë që s'm pëlqeu që ishin ato shandanët që ishin mes tavolinave, sepse ishin gold. Lokali nuk ishte asgjë gold. Fustani i dytë i Sarës ishte shumë i përshtatshëm për Sarën, dhe me vallëzimet edhe me krejt. Sara, kur veshi fustanin ke celebrimi, mu duk shumë i thjeshtë. Kur hyrin në sallë, veshi një fustan të shkurtër, kur për mendimin tim humbi gjithë nurin e nuserisë. Kërcimi i parë i qiftit ishte shumë i bukur. Kërcimi i parë njerë më pëlqeu shumë i veçantë. M'la përshtypje edhe Simoni që e kishte mësu shumë bukur. Kështu që ishin të dy të sinkronizum shumë mirë mes vete edhe e bënën super. Nuk ishte atmosfera se besoja që do shifsha. Mu duk sigur kërcimi ishte me radhë. Bëri shumë përshtypje sepse kërcente shumë mirë vallet, i dinte, kishte mësu me shumë pasion, gjithmonë e qeshur. Pjesa e vallëzimeve, domethënë veç në valle, ishte pak rutine edhe nuk e dha një atmosferë madhështore për një dasëm. Atmosfera mu duk çik monotone. Ushqimi në dasmën e Sarës dhe Simonit ishte mjafti i shishëm. Kishte domethënë ngërshetim të ushqimeve të ndryshme, të ushqimeve të detit, me shqingje. Ishin mjaft me shije. Ushqimi tradicional, kishin vanë edhe peshk, te gjë nuk pëlqeu shumë se unë duke pasur lokal nuk e proponoj fjalë mishin me peshkun, janë dy gjëra të ndryshme. Po megjithatë ushqimi ishte i mirë. Për mu ishte një risi, se s'kam parë në dasëm një koreografi me balerinë. Vallëzimi tradicional edhe veshje, domethënë, ishin mjaft mira, sidomos Sara me një veshje tradicionale shqiptare, u dukte shumë e bukur. Bën përshtypje se një gocë angleze të shohë një gjë të tillë, bën përshtypje. Vallëzonte shumë mirë, kështu që edhe ajo ja vlejti.
Besoja që do kishte ndaj kërcim Simoni me tjamën, Sara me prindit e vet, kurse kjo gjë mungoi edhe më bëri çik si habit sepse Dasma unë flas si gocë, duke pas dy prindër, mi fjalë gjë kryesore të kënaqësh prindrit e tu, pastaj tjerët me radhë. Edhe fustani i treti i Sarës ishte mjaft i mirë, i përshtatshëm për Sarën. I treti më pëlqeu shumë, bëri përshtypje se e veshin nga fundi, kur Dasma nga fundi kthehet mi fjalë në disko po thu. Ndoshta do t'ishte më mirë që Sara fustanin e tretë ta vishte, domethënë të dytin, kur momentin që hynte brenda për arsye edhe të vellos. Fustanet e Sarës i vlerësoj me 8 pikë. Fustanet në dasmën e Sarës i vlerësoj me 8 pikë. Megjithatë, atmosfera që unë prisja nga fundi u nis goxhas, edhe u kënaqëm. Pastaj i pati një atmosferë kështu shpërthyese, që u kënaqëm edhe na, krejt. Jeni në Iliria Palas, në pjesën më emocionuese të garës. Triumfusja do të fitojë një muaj mjalti ultra all inclusive në resortin me 5 yje Magic Life Masmavi, një botë luksi dhe komforti mundësuar nga Sava Tours. Gjendja e pikëve deri tani është Nadia 81 pikë, Ganja 79 pikë, Sara 73 pikë. Këtyre pikëve do të shtohen dhe votimet e sotme për dasmën më të mirë. Duket një garë fort dhe emocionuese deri në fund. Përveç muajit të mjaltit kemi edhe një surprizë. Stile Prezioso, dyqani i njohur i bizhuve, ka menduar një dhuratë elegante për nusen fituese. Nusja e parë që do të dëgjoj komentet e konkurrenteve është Nadia. She was with her father who just looked so proud. The look on his face is so proud of his daughter. Mu m'jem me qatë, nuk i duroj dot. Nadia në përgjithësi u duk një nuse shumë e bukur. Fustanin e parë ishte shumë i mirë, tamam glamuroz, po nuk ishte shumë komod. Kjo është e vërtet se fustanet dihet që janë pak të sikletshme, por unë mendoj se dasëm pa fustan mallështor nuk ka lezetin e vet. The traditional Albanian dress and the dances, I think maybe that should have been slightly earlier. Problemi ishte se presim Landrin, mi fjalë Krushia, edhe unë pritja se të vishin edhe ato, se ta përjetoshim se bashku, vetëm kjo ishte. I think the moment that Nadia read her letter, I think she really spoke from the heart. Si ta falenderoj Sarën, po më jep emocione pa përshkruara, sepse gjithë këto lafe se po më thot Sara, unë i kujtoj tani, më duket sigur ndjem në atë moment, shumë emocional jam. Tamam një vajzë që shmonet mja dediku prindve të saj komplet, do me thonë, jetën dhe rritjen e saj të ajo familje, kështu që ishte shumë e vend. My best moment of Nadia's wedding would have to be her first dance with her father. Sara, edhe se ishte angleze, e kuptoj, edhe i ka bë përshtypje se babi është shumë krenar për mua, edhe ai ishte mesazhi se unë kisha dëshirë të tregoja në dasëm. Fustani i dytë nuk më duke dhe aq, ishte pak i modës më të vjetër, për mendimin tim, po ishte i mirë. Komentet e çdo njeri ka, më fjalë, idejat të veta, po në përgjithësi mirë. E dyta që do të përballet me komentet e Nadias dhe Sarës është Ganja. And also the lack of colour with the flowers. Edhe lulet sipër ishin shumë vogla për mendimin tim. Mendoj që dekori ka qenë në duar të profesionistëve dhe ata e kanë ditë në çfarë mënyre dhe në çfarë forme me bë. Dhe normalisht tek një restorant kaq i punuar me arë dhe kaq shëndretës nuk ka nevojë edhe për shumë lule të stërmdhaja dhe të ngarkuara. Qifti nuk më dha edhe atë atmosferën, nuk ishte puthje, nuk ishte, i pa shumë të ftoftë njëri me tjetrin. Pjesët e puthjeve dhe përqafimeve, drejt me thonë, nuk e kemi pa dhe ashtë arsyeshme t'i bëjmë dasëm.
Po, sidoqoftë është mendimi i Nadjes. The atmosphere was amazing. I think everyone was so energised. As I said, it lacked a little bit at the very start, but as soon as the bride and groom arrived, then it really kick-started the party. Unë dhe Gencis se kemi vendosur me lanë shumë gjatë ardhjen tonë, nuk e besoj që kanë pritë edhe shumë gjatë për atmosferën. Mendoj që ne kemi ardhur më një herë, kështu që nuk është diçka që ka mungu. Tisha në vend Ganjës, do jepsha më prioritet vetes time, çiftit mi fjalë, sepse gjëja kryesore është gëzojmë ne, pastaj tjerët me radhë. Prioriteti besoj që prej fillim u pa që ishte i çiftit. Domethënë të krejt detajet kanë qenë për ne. Nuk e besoj që ka pas diçka për dikën tjetër. I really enjoyed the wedding. I danced a lot more than I have in any other wedding I've been to. Kur një angleze vjen nga një kulturë krejt tjetër, një traditë krejt tjetër dhe i pëlqen, i kap gjitha detajet e dasmës sime, është me të vërtet një ndjenjë shumë e bukur, sidomos pjesët që ajo i ka shiju dhe i ka ndjetë tamam si me qenë një shqiptare. Unë që vin nga Italia, këto gjëra tradicionale më pëlqejnë shumë. Komentet më duken shumë të mira, besoj që vajzat kanë qenë realiste. E fundit që do të ballafaqohet me komentet e konkurrentëve është Sara. Sara nuse një gotë shumë e thjesht, nuk e pash edhe me shumë emocione. I didn't feel stressed on the day at all. I just felt happy, so there was no need really for me to get emotional. Për mendimin tim do ishte më mirë vetëm shqip, sepse kur ai e përkthente, nuk t'jep ato emocionet. However, we did have a lot of friends who came over from England, as well as obviously my parents and myself. And English being the language that Simon and I spoke together, we thought that would be the best thing to choose to exchange our vows. Atmosfera më duk çik monotone, vallet pa fund. Veç në valle, ishte pak rutine edhe nuk e dha një atmosferë mjaft madhështore për një dasëm. So Simon and I, because we had a wedding already in England, that was the time really where we played more English music. We had opera singers and things like that. So obviously here, being in Albania, we wanted to have more Albanian traditional music and traditional dancing, which is what we chose to have. Pjesa e vallëzimit, domethënë të balerinave, ishte mjaft e mirë. Për mu ishte një risi, se s'kam parë në dasëm një koreografi me ballerin. That was a touch that I wanted to add in the wedding, so it was obviously traditional Albanian, but having very classical and English ballet dancers, particularly. But I think all in all it sounded like they enjoyed the day. I think it was just certain, maybe little details, so it looked like they enjoyed the overall wedding. Nuset presin a ankth. Është momenti që në Iliria Palas të vi dhëndri fitues. Nëse na doli zemra vendit. Është Genci, dhëndri fitues që zbret nga makina dhe bën të lumtur Ganjan. Ata kanë fituar muajin e mjaltit në resortin luksoz të Antalyas, Magic Life Masmavi, dhuruar nga Sava Tours. Për mua dasma që meriton më shumë pikë është dasma e Ganjës, e vlerësoj me 10 pikë. Për mua dasma më e mirë është dasma e Nadjes, për arsye të atmosferës dhe I jap 10 pikë. So I give Ganya's wedding 10 points. Ganja u rendit në vendin e parë me 99 pikë. E dyta u rendit Nadia me 96 pikë. Dhe e treta u rendit Sara me 83 pikë. Kjo ishte një eksperiencë shumë e mirë, është një kujtim shumë I bukur edhe për dasmën tonë. Njohja me 2 konkurrentet ishte shumë e bukur, 2 goca shumë pozitive, thjeshta. It's been a once in a lifetime opportunity and I've loved every single minute of it.